Dandan! Mos e nga smo androidin 18! A jo do të vros! Nuk është e vërtet! E gjendot ku jemi këtu? Jemi në tempullin e shenjtë. E di kush të soli, të sola unë. Po ti duhet të qetësohesh. Gohani e vrau super. Gohani the? Pa! E kuptove mirë! Ai është shumë i fortë! As mos të shkojnë ndërmend të luftosh me të! Ai do të mund ty! Afro, këtu janca. Mjaft lenam. Duhet të falenderosh Krullin. Ai të shpëtoi pasi superi të nxori jashtë. Po, është e vërtet, por nuk mund të qëndroj atje pa bërë asgjë e të lija të vdise. E dija! E? Krullin, ti ke rënë në dashuri me androidin 18! O ti nga i ka që i sigur, ta? Qfar? Është e vërtet kjo? E si ka mundësi? Por, ajo është vetëm një android. Ha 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 ha!